Me që po flasim për gazetarët dhe për lirin e informimit dhe televizijës lirë të gazetarëve në teritorin e Europës son përbashkët, dua të besoj se Ministri i Jashtëm i Greqisë, vetë qeveria greke, do t'i përgjigjen me logjikën e shëndetshme europiane kërkesës që do t'ja drejtojmë zyrtarisht që nesër për rishikimin e një vendimi absurd të autoriteteve greke 12 vjet më parë për të ndaluar gazetarin Marin Mema që të hyjë në Greqi. Marin Mema nuk ka kryer asnjë krim. Ai nuk ka bërë asgjë më shumë dhe asgjë më pak se sa punën e tij si gazetar i apasionuar pas gjurmëve të historisë së shqiptarëve. Dhe nëse këndvështrimi i tij historisë është i ndryshëm nga i kujt do qoftë në Athinë që ka nxitur apo ka marrë vendimin absurd për ndaluar lirinë e tij të hyrjes në një vend bashkimit evropian, siç është Greqia fqinje dhe mike, ky mund të jetë kurrë në kurrës një shkak për t'i hequr arbitrarisht një gazetari lirinë evropiane televizjes. Përkundrazi, kjo është një masë ekstreme, antidemokratike, anti-europiane, e cila bie ndesh me çdo vlerë dhe me çdo parim të komunitetit demokratik evropian. Dhe në vazhdim të këtyre shfaqjeve të padëshiruara, diku këtu rreth rrotull një grup fantazmash të gjalla të shkuarës janë